e natyrshme që çfarë do të thonë detyra e diplomatëve nuk është të thonë shkoni luftoni. Detyra e diplomatëve është të konferencën për paqe, për dialog, për kjo është detyra e diplomatëve. Mirë po, nëse qeveria e Kosovës arrin, domthonë që brenda muajit në vijim ti ta arrij qëllimin e saj, do të thotë atëherë do të mund të organizojë zgjedhje të lira. Njerëzit nuk do të ketë kush ti pengojnë në veri të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje, do të zgjedhen organet legale, legjitime, edhe nga mesi i popullatës sërbe atje, nuk do të ketë kush ti pengojnë që të kthehen në vendet e tyre të punës. Zoti Staju, pra ju po thoni, vetëm në vërmjet arestimit të këtyre elementve kriminal mund të zhvillohen zgjedhje atje. Pjesmarja prej 3% në zgjedhjet e fundit, ka qenë e imponuar pikërisht nga këto element kriminal, apo serbët atje thjesht nuk kanë dashur që të votojnë? Jo, pikërisht nga këto element kriminal, popullata është, nëse pse del në zgjedhje popullata shqiptare në Luginën e Prishtinës. Mendonin ti që ata shtetin serbë kanë aq për zemër? Jo, por detyrohen ta bëjnë këtë sepse nuk kanë një zgjedhje më të mirë. Pse në godinën e komunës së Prishtinës, një qytet, një komunë që është me 95% e banuar me shqiptar, valon flamuri Serbisë, nuk valon as flamuri Kosovës, as flamuri Shqipërisë atë. Është flamuri Serbisë. Pse? Sepse atë e imponon ligji, e imponon shteti serb. E njëjta gjë duhet të ndodhë edhe në komunat në veri të Kosovës. Nuk ka rëndësi, domethënë, prezenca shtetit Kosovës duhet të jetë aty. Për nga ona simbolike në radhë të parë, edhe nga ona faktike. Edhe prandaj po është bërë çameti pse u ngrit flamuri Kosovës atje në veri të Kosovës, sepse kjo ka rëndësi,